u shkrepën shumë plumba në momentin kur u vra fitim krasniqi. Njëri ndër ta goditi edhe nxënësin e klasës së 9, Çilerem Blakqore. Në momentin kritik, 14 vjeçari ishte bashkë me një shokun e tij të klasës, kur dikush nga pas shtiu në drejtim të tyre. I plagosur në kofsh, Çilerimi u dërgua me një herë në ÇKUK. Bashkë me policinë edhe babai të plagosurit mësoi këto si kishte ndodhur vrasja. Çilerimi son shumë i shkollës. Me shumë të vetë, ai djali që është i mbytni, ai ka qenë për para në klasë me ta, armi pa e këta to armë shpi, që aty ka dana i ka gjuhë edhe, qështë. E kremi që për shkak të ndjeshmëri së rastit kërkoj të mbuloj fëtyra, kishte qenë afer vendit ku ndodhi sulmi. E kremi një kësimën me 5-6 herë, kemi me ndu që dykush me gjumë në dobo shkollë si gjithë, para vitit 3 e ma vitit 3 bombita, që ashtu e lamë, kur mas 3-4 minutave, 5 e netëm të ngon njerëzit, të orë policia. Drejtë emergjensës, ku po trajtohet në zënë si shkollës fillore Emin Duraku, ka shkuar edhe zëvëns Ministri Arsimit Nehat Mustafa, e pas ti edhe drejtoresha e shkollës Emin Duraku. Kjo e fundit është e shqetësuar për mungesën e sigurisë në përshkollat e Kosovës. Siguria në shkolla nuk është në nivel. Kështu që shpresojmë që një të armë të afër të vedisomi. Një orë pas i çlirimi ishte shtrirë në emergjencë, ati ju largua plumbi nga kofsha, ndërsa i plagosëri u transferua në repartin e kirurgjisë për fëmijë dhe gjendja e tij është stabile dhe jashtë rrezikut për jetë.